Feja islame e cilëson lutjen si një veprim mjaft të domosdoshëm dhe etik. Në një ajet të Kuranit, famlart, thuhet: Thuaj, Zoti im nuk do t'ju përfillte sikur të mos ishte lutja juaj. Rruga për të komunikuar me Zotin është lutja. Njeriu kërkon qetësinë shpirtërore përmes lutjes dhe pendimit. Lutja manifestohet në dy forma. Njëra është përmes lutjes individuale me vullnet të lirë në çdo kohë dhe në çdo moment, e cila njihet me termin dua, dhe tjetra është lutja e urdhëruar, e cila realizohet përmes ritualit të faljes, i njohur si namaz. Duaja realizohet nga njeriu në çdo kohë, në çdo vend dhe në çdo gjendje fizike apo pozicion qëndrimi, si ulur, në këmbë, duke ecur, me zë, nën vete e në heshtje. Allahu, i cili i është njeriut më afër se damari i qafës, në çdo moment dëgjon lutjet me zë apo pa zë, të fshehta apo haptasi. Për mes saj, njeriu i kërkon Zotit të tij qetësinë shpirtërore, i kërkon lehtësim nga problemet e kësaj bote, i kërkon mëshirë për gabimet e tij, i kërkon falje, i kërkon për këtë botë dhe botën tjetër, sepse Zoti i tij i ka premtuar: Lutmuni mua, se do t'ju përgjigjem. Namazi është një ndër mjetet më të rëndësishme për muslimanin, që besimin në një Zot ta kthejë në bindje të plotë dhe ta përgatisë atë që të përvetësojë cilësitë morale që ofrojnë te Zoti. Kuptimi i namazit është të bësh lavdërime, madhërime dhe falenderime për Allahun e gjithfuqishëm, të shprehësh shenjtërinë e krijuesit madhështor me fjalë dhe vepra duke thënë Subhanallah, lavdia i takon Allahut, të shfaqësh madhërimin e ti për para për plotësisë të ti me fjalë e veprime duke thënë Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, dhe të japësh falenderime për të për para bukurisë të ti me zemër, me gjuhë, me trup, duke thënë, Elhamdulillah, falenderimi i takon Allah. Namazi është një nga kushtet më të rëndësishme të islamit, pas shehadetit, fjalës së dëshmisë, dhe besimtarët musliman janë të obliguar të falin atë 5 herë në ditë në kohë të përcaktuar, detyrë për çdo musliman, mashkull e femër të rritur. Namazi i sabahut, në mëngjezin e hershëm, ngjason dhe të kujton pranverën e hershme, momentin e ngjizjes së fëmijës dhe ditën e parë prej 6 ditëve të krijimit të qiejve dhe tokës, dhe i sjell njeriu ndër mend veprat e mëdha hyjnore. Namazi i drekës, yles, ngjason dhe tregon mesin e verës, për sosmërinë e rinis dhe periudhën e krijimit të njeriut në jetën e dynjas, dhe i sjell ndërmend njeriut treguesit e mëshirës dhe mirësitë e bollshme. Namazi i pasdites, i kindis, i ngjason vjeshtës, moshës së pleqërisë dhe kohës së profetit të fundit, e njohur si epoka e lumturisë, dhe të kujton të gjitha aktet hyjnore dhe mirësit e gjithë mëshirëshmit të vetëm në to. Namazi i akshamit, në perëndim të diellit, të sjell ndërmend largimin e shumë krijesave në fundin e vjeshtës, vdekjen e njeriut, shkatrimin e botës, në fillim të kiametit, dhe të kujton treguesit e lavdis hyjnore dhe të madhështis, dhe zgjon njeriu nga gjumi i pakujdesis. Namazi i jacis, kur fillon të bjerë nata, të kujton botën e rësirës që mbulon të gjitha objektet e botës së ditës me një qefin të zi, të kujton dimri duke mbuluar fytyrën e tokës së vdekur me qefinin e tij të bardhë. Madje edhe veprat e mbetura të njerëzve të vdekur dhe futja e tyre poshtë perdes së haresës.
të kujton arenën e provimit, duke u mbyllur përgjithmonë. Shpall vendosjet e fuqishme të krijuesit të gjithë lavdishëm. Sa për namazin e vitrit, duke të kujtuar varin, botën e ndërmjetme, berza, i sjell ndërmend njeriut se sa nevoj ka shpirti njerëzor për mëshirën e të gjithë mëshirëshmit. Falja e Tehexhudit, natën, të kujton se sa e domosdoshme është drita për natën e varrit dhe për errësirat e botës së ndërmjetme. Sa për mëngjesin e dytë, ai të kujton ringjalljen. Ndryshe nga duaja, koha dhe parimet e lutjes përmes namazit janë të theksuara në Kur'an, kurse praktikimi i tij besimtarve ju është paraqitur dhe mësuar nga ana e pejgamberit. Përfshirja e trupit në aktin e adhurimit sjell angazhimin e njerëzit në krejt shmërinë e tij. Ai duhet të lutet me tërë qenien dhe vetdijen e tij. Në fillim bëj në formën më të bukur përgatitjet e duhura për namaz. Fute qabën mes dy vetullave, siratin vërën në këmbë, xhenetin merr në anë të djathtë dhe xhehenemin në të majtë. Me idenë se pas shpinës po të pret Azraili për të marrë shpirtin tënd të ëmbël, duke thënë: "Ky namaz është namazi i fundit i jetës sime. Qëndro para Zotit të Gjithësisë, tër frikë dhe shpresë. Merr tekbir krejtësisht i vetdijshëm për përmbajtjen e tij. Këndo Kur'an rënd rënd dhe duke e menduar kuptimin e pjesës që këndon. Përkull me thjeshtësi dhe bjerë në sejdë me përshpëritje. Trupi të vazhdoj me ecurinë e natyrshme të namazit, kurse shpirti të mbetet vazhdimisht në sejdë dhe të mos ndalet asnjë çast nga ai bashkim." Në Kur'an thuhet: "Fal namazin për të më kujtuar mua." Sipas të gjitha tezave spiritualiste, shpirti kërkon një mjet për të kapur dhe të shkojë deri te kroji i lumturisë. Dhe rruga për të arritur atje është përmes namazit. Nga 24 orë në ditë, Allahu kërkon që njeriu t'i kushtojë atij vetëm një orë. Dhe kjo vetëm e vetëm që njeriu të fitojë lumturinë në botën e përtejme. Namazi ka edhe aspektin e tij socializues. Namazi në grup, ndryshe me xhamat, është mjaft i rëndësishëm për muslimanët pasi ka një disiplinë moralo-shpirtërore të lartë dhe sublime. Nxitja e faljes së namazit në mënyrë të përbashkët 5 herë në ditë, konsiderimi i domosdoshëm i faljes në grup të namazit të xhumas një herë në javë dhe të namazeve të bajrameve 2 herë në vit, kanë kuptimin edhe të një preteksti që muslimanët të takohen dhe të bisedojnë hallet, si dhe të ndihmojnë njëri tjetrin apo ringjallin lidhjen e tyre me grupin. E premtja për muslimanët, e njohur ndryshe e xhuma, që do të thotë dita e tubimit, është një ditë lutjesh të përbashkëta. Muslimanët janë të urdhëruar që faljen e drekës, ditën e premte, ta falin së bashku në xhami. O besimtar, kur të thirreni për të falur namazin e xhumas, ditës së premte, nxitoni për ta përmendur Allahun dhe pezulloni tregtin. Falja e ditës së xhuma ndryshon nga falja në një ditë të zakonshme. Nëpërmjet këtij rituali, njerëzit mblidhen pranë faltoreve, duke i paraqitur falënderimet ndaj krijuesit në një orë të veçantë, ku lutja e besimtarit pranohet. Në të është një orë veçantë, po qëse një rob musliman përkon me atë orë, duke qenë në namaz, Allahu ja jep patjetër atë që kërkon prej tij. Dhe minaret vazhdojnë të thërasin. Ejani në shpëtim. E besimtarët grumbuj, nisen drejt xhamis, të gatshëm për të takuar Zotin e tyre